Pas disa vitesh, në 2018 dhe 2017, tumori im shpërtheu dhe u rrit në një masi prej 9 me 10 cm, që do të thotë se fjalë për fjalë 1/3 e trurit tim ishte ngrënë. Kur diçka në tru hahet dhe hiqet, ajo nuk mund të rritet më kurrë. Kisha një tumor jo homogjen që përmbante pjesë me glioblastom, që është tumori më agresiv që ekziston. Në fakt, mund të shihni këtë. Do të tregojmë një imazh me agent kontrasti nga rezonanca magnetike. Nuk ka asnjë të dhënë në arkiva për dikë që ka mbijetuar nga ai tumor. Njerëzit jetojnë rreth 1 deri në 2 vjet në varësi të madhësisë tumorit, por askush nuk jeton më gjatë se kaq. Dhe pasi thash me sinqeritet, o burrat mi, dëgjova qartë dhe pastër një zë të fortë, të fuqishëm, që më tha, nuk do të lejoj kurrë të vdesësh për jetë dhe për gjithmonë, për gjitha mëshimin. Dhe në emisionin e sotëm, të cilin mezi po e pres, mezi arritëm të fillojmë, sepse ka aq shumë tema që i kemi diskutuar jo formalisht mes nesh. I ftuari im është një njeri që ka përjetuar një traumë shumë të madhe, le të themi, një tragjedi në jetën e tij. Pikërisht, ai kishte një tumor në tru, një tumor shumë invaziv që pothuajse e çoi në shtratin e vdekjes. Ai takoi Zotin dhe pa humbur më kohë do të dëgjoni historinë e tij. Goran Suslic është me ne sot. Goran, të falenderoj shumë që gjete kohë të jesh pjesë e këtij podcasti dhe shpresoj që përmes këtij podcasti të madhërojmë Zotin dhe që ai të shërbej për të ndërtuar dhe frymëzuar të tjerët. E po, mund të them me siguri që jam rritur brenda besimit krishterë. Në fakt, kam lindur në të dhe kam jetuar jetën time më shumë a më pak, apo edhe mjaft shumë brenda tij. Si një besimtar i krishterë, po pa përjetu një kthesë të thellë dhe të vërtetë shpirtërore, pa u rilindur vërtet në kuptimin shpirtëror deri në vitin 2010. Më diagnostikuan me një tumor shumë serioz në tru. Në atë kohë caktuar ishte afërsisht 4 cm në madhësi, një masë mjaft e konsiderueshme. U shtrua në spital, por nuk u operoa apo u hoq kirurgjikisht atëherë, sepse nuk pranova plotësisht të bëja një operacion kaq të madh në atë moment të caktuar. Dhe si pasojë u ktheva në shtëpi tek familja ime. Pikërisht atëherë, ne si familje filluan të lutemi me zjarr te Zoti që të më shëronte në mënyrë të mrekullueshme. Dhe ngadalë, por me siguri, fillova të ndihesha shumë shumë më mirë, duke përjetuar një përmirësim të vazhdueshëm të gjendjes dhe mirëqenies sime. Dhe pastaj, sapo fillova të ndihesha më mirë, disi fillova të humbas lidhjen time me Zotin. Dhe përveç kësaj, Pothuajse fillova të ndjeja sikur nuk ishte Zoti që më ndihmoi, por se isha i shëndetshëm për shkak të veprimeve të mia. Unë kalova në ekstrakte bimore, hoqi dorë nga mishi, qumështi dhe të gjitha produktet industriale me bazë shtazore. Po ndiqja thellësinë e terapisë së duhur, ushqimi natyral, ekstraktet bimore pa vitamina apo minerale të reme, të cilat në fakt janë të dëmshme dhe përdoren në dyqanet e sotme të ushqimeve të shëndetshme. Ato në të vërtetë i bëjnë dëm trupit njeriut. Trupi ynë mund të përthith vetëm substanca me bazë bimore, vetëm preparate që janë vërtet ekstrakte nga lloje të ndryshme bimësh. Dhe atëherë ato funksionojnë ashtu siç duhet. Ka shumë për të folë këtu, por nuk do të hyj tani në këtë temë. Për shembull, si ndiheshe saktësisht në vitin 2010, atë vit të veçantë? A pate ndonjë dhimbje koke të fortë apo shqetësim të marrë në atë kohë? Ishte një dhimbje koke e vazhdueshme, diçka si migren? Si arrite deri në pikën që the, hej, dua të shkoj te mjeku ta kontrolloj këtë? E po, u rrëzova krejt papritur. Dhe pastaj më çuan menjëherë në spital me ambulancë. Dhe atje, gjatë ekzaminimit, zbuluan që kisha një tumor të madh në tru, rreth 4 deri në 5 cm i madh. Pastaj ata menjëherë deshën të hiqnin absolutisht gjithçka menjëherë. Por fatmirësisht gruaja ime e dashur protestoi fort dhe në fund nuk e lejoi të ndodhte. Kështu që ata hapën me kujdes kafkën time. Dhe pastaj, pasi e bën këtë, deshën menjëherë telefonuan gruan time për t'i kërkuar me ngulm lejen e saj të qartë që të hiqnin absolutisht gjithçka. Ajo refuzoi me vendosmëri, kështu që ata më mbyllën me kujdes dhe thjesht më lanë aty. Dhe sipas vlerësimit të tyre mjekësor, unë kisha zgjedhur me vetëdije të mos qëndroja gjallë, gjë që ishte një realizim i thellë dhe i vështirë. Dhe për një kohë shumë gjatë. Dhe pastaj fillova, pra para kësaj, unë haja shumë mish dhe ushqime të pashëndetshme. Që atëherë jam bërë plotësisht ushqyes me bazë bimore, konsumoj vetëm ushqime bimore dhe kam ndaluar së ngrëni mish dhe gjithçka tjetër. Pastaj fillova të ndihesha shumë më mirë. Pra, gjatë kësaj kohe në spital dhe më pas, ne luteshim vazhdimisht që Zoti të na shëronte dhe të na shpëtonte. Siç e përmenda dhe sa më shumë që përmirësohesha, aq më shumë harroja që shëndeti im ishte rezultati i ndërhyrjes së tij. Dhe pas gjysmë viti, ndalova krejt së luturi dhe studiuari. Për një vit në fakt, më falni. Dhe pa pritur, përfundova në spital. U përcaktua, kisha qenë për një kontroll një muaj më parë. Dhe kisha një tumor këtu në anën e majtë dhe një muaj më pas, pasi ishte tumori më i keq që ekziston, u zbulua kur më çuan në spital që në anën tjetër të trurit tim ishin formuar edhe tre të tjerë. Njëri ishte 2, kryesisht 1 centimetër. Në thelb, e gjithë koka ime ishte gati gati e ngrënë. Dhe e mbaj mend shumë shumë mirë. Stafi i spitalit ma tha shumë qartë që të thjesht nuk mund të më ndihmonin. Që në fakt duhet shkoja në shtëpi dhe të përgatitesha t'i thosha lamtumirën time të fundit familjes sime të dashur. Edhe pse nuk mund të komunikoja pothuajse fare, isha në një gjendje gjysmë të vetëdijshme, për të thënë drejtën, në mënyrë simbolike. Dhe pastaj ishte një pasdite e së shtunës. Ishte kulmi i verës, rreth 40 gradë Celsius. Ne ishim në katin e sipërm të shtëpisë sonë dhe shumë njerëz erdhën të luteshin për shërimin tim. Nuk kishte asnjë re në qiell dhe papritur gjatë lutjeve filloi bubullinte aq fort sa të gjithë u trembën, duke u pyetur çfarë po ndodhte, nëse ishte fundi i botës, aq fort ishte. Dhe krejt papritur u ndjeva krejtësisht mirë. U ngrita në këmbë, rifitova fuqinë diva. Dhe pastaj shkuam në spital për një rezonancë magnetike. Dhe aty u përcaktua që të gjitha rritjet e reja kishin zhdukur sikur të mos kishin ekzistuar kurrë. Pra, tumori kryesor në anën e majtë, ai nuk u zvogëlua, por ajo që më kishte çuar në shtratin e vdekjes u zhduk, që do të thotë se Zoti fjalë për fjalë krijoi atë pjesë të trurit tim. Në vitin 2010 u përcaktua që kishe një tumor në tru, rreth 5 deri në 6 cm i madh. Gjatë asaj periudhe, pasi e mësove këtë, kalove në një dietë me bazë bimore. Ashtu është. Pikërisht. Sa kohë qëndrove në atë dietë me bazë bimore? Sa kohë ishe në atë dietë me bazë bimore? E po, isha në të për një vit. Por në 2 ose 3 muajt e fundit fillova të humbas disiplinën dhe nisa të ha si njerëzit e zakonshëm, ende pa mish, por në mënyrë të pashëndetshme. Dhe kështu vetëm për 2 muaj që lash një dietë të shëndetshme dhe Zotin, u sëmura përsëri. Sepse nëse dikush nuk e lavdëron dhe madhëron Zotin dhe nuk tregon mirënjohje, do të thotë që e ka braktisur Zotin. Dhe pastaj, pas kësaj, ti, le të themi, u ktheve përsëri në mënyrën e sinqertë të të ngrënit që kishe më parë. Kështu që, kur Zoti kreu një mrekulli tjetër, fillova t'i bëja gjërat përsëri në mënyrën e duhur. Po kjo? Ishte gjithashtu se si duhet ta shprehja në mënyrë adekuate dhe të saktë në një gjendje mjaft thellë, e dini, të një lloj ndjenje të caktuar. Luhatjet. Unë Ne ishte në një kurbë luhatëse mjaft paqëndrueshme. Nuk isha vërtet i qëndrueshëm. Unë punova me zell për Perëndin dhe i paralajmërova vazhdimisht njerëzit, por kjo nuk ishte në plotësinë e saj. Dhe pastaj, pas disa vitesh të konsiderueshme, konkretisht në vitin 2018 ose në vitin 2017, tumori im shpërtheu dhe u rrit në një madhësi prej 19 centimetrash. Pra, 1/3 e trurit tim u shkatrua fjalë për fjalë, dhe kur diçka në tru shkatruhet dhe hiqet, ajo nuk mund të rritet më. Sepse qelizat nervore, ato nuk rriten, nuk shumohen, kështu që nëse hiqen, janë hequr përfundimisht. Kur ndodhi kjo, në cilin vit ishte? Në vitin 2018. Dhe në 2018-ën, ajo ishte, le themi, pika e kthesës për mua, apo jo? Më trego, në jetën tënde private, personale, a kishe frikë nga vdekja? A e mendoje këtë? Çfarë mendimesh të kalonin më shumë nëpër mendjen atë kohë? Atëherë, në ato momente të fundit para, le ta quajmë vdekje, që në fakt pritej të ndohte, unë ju afrova më shumë Zotit. Pra, gjatë asaj periudhe të veçantë dhe sfiduese në ato vite, pata kriza epileptike vërtet shumë të rënda, sepse 1/3 shumë e rëndësishme e trurit tim ishte shtypur plotësisht. Pra, truri im ishte nën një presion të tillë. Tumori, siç do ta shihni edhe në imazhe që do të tregoj më vonë, kishte shtyrë gjysmën tjetër të trurit tim me 2 centimetra ose më shumë. Sigurisht që ka burime të ndryshme të krizave epileptike. Edhe në kontekstin shpirtëror të një beteje mes dy palëve, por nëse diçka shkaktohet në mënyrë anatomike, siç ishte rasti im, atëherë nuk ka të bëjë me atë aspekt, por fjalë për fjalë me shkatërrimin e indeve të trurit. Dhe nga presioni i jashtëzakonshëm në pjesën tjetër të trurit, që ishte rreth 2 deri në 3 cm të trasha dhe të dhimbshme, ishte aq tmerrësisht e rëndë, sikur dikush të të fuste me qëllim një kabllo elektrike me 230 volt, jo thjesht 12, por plot 230 volt të fuqishëm drejt për drejt në veshin tënd. Dhe sinqerisht nuk mund ta përshkruaj dot ashtu siç duhet efektin jashtëzakonshëm torturues dhe të padurueshëm. Edhe sikur të isha plotësisht i mbushur me urrejtje dhe me të vërtetë të doja t'ia shkaktoja dikujt tjetër një vuajtje të tillë, kurrë, asnjëherë nuk do t'ia uroja askujt, as edhe dikujt si Hitleri. Një mundim i tillë rrallë përjetohet. Kam fol me njerëz, po askush nuk ka kaluar ndjesi kaq të tmerrshme. Si një tel me 220 volt që të dërgon rrymë nëpër trup, duke të shqyer fjalë për fjalë. Pra, në thelb le të themi në atë moment ishe në shtratin e vdekjes, duke u përballur fjalë për fjalë me fundin e jetës sate. Pa. Si ishte ajo periudhë? Nuk kam qenë kurrë më afër Zotit. Pra, edhe para atij momenti të thellë në shtratin e vdekjes. Ndoshta 2 muaj të plot më parë kur isha bërë tashmë tepër i dobët dhe i brisht, mund të ecja vetëm 20 ose 30 hapa. Ndjej veten duke u dobësuar gjithnjë e më shumë me çdo ditë që kalon. Por isha aq afër Zotit sa që mundësia e vdekjes nuk më trembte as pak. E vetmja gjë ishte, ndoshta për hir të gruas sime të dashur dhe djalit tim të shtrenjtë, të cilët do t'i lija pas. Por për veten time nuk ndjeja asnjë frikë. Ndihesha i shpëtuar. Kisha hyrë në një bashkim aq të thellë me Zotin, sa që as vdekja nuk më trembte, sepse e dim që kur Jezusi të vijë së shpejti në brezin ton, ai do të ringjallë të gjithë besimtarët e tij që e kanë pranuar dhe kanë jetuar sipas vullnetit të tij. Në një farë mënyre, kjo ishte pjesa më e bukur e jetës sime, por në të njëjtën kohë ndihesha se do të ishte egoiste të siguroja shpëtimin vetëm për veten time përmes një bashkimi kaq të thellë, ndërkohë që kaq shumë njerëz në tokë do të humbnin përgjithmonë. Dhe për këtë arsye, ndërsa isha shtrirë aty, ju luta thellë Zotit, nëse do të ishte vullneti i tij, që të kryente një mrekulli, sepse kjo nuk ishte çështje shërimi, por krijimi i një truri, meqense i imi ishte ngrënë. Pra, PP. Le ta sqarojmë vetëm këtë. Për një çast. Pra, kur një tumor malin arrin fazën e avancuar që fatkeqësisht e arriti juaj në ato ditë kritike të fundit, thjesht nuk ka kurë efektive. Fatkeqësisht lihet ashtu siç është, i dënuar me një vdekje të pashmangshme. Tumori im ishte shumë malim. Ka tumore beninje që nuk janë kancerogjene, thjesht një rritje në tru, dhe njerëzit mund të jetojnë gjatë në to, madje mund të operohen. Po imi ishte i gradës 3 dhe 4 dhe nuk ishte homogjen. Çfarë do të thotë 3 dhe 4? Pra ka 4 grada tumoreve. E para është një tumor beninj, që është thjesht si një plagë dhe mund të hiqet me operacion. Nëse bëhet me kohë, mund të mbijetosh, por sa më e lartë jetë grada, aq më e pamundur është të shërohet pacienti. Unë kisha një tumor jo homogjen që kishte pjesë me glioblastom, që është tumori më agresiv që ekziston. Mund ta shihni këtë në një imazh me agent kontrasti nga rezonanca magnetike. Pra, kishte veçanërisht zona të bardha. Dhe sipas arkivave, askush nuk ka mbijetuar ndonjëherë nga ai lloj tumori. Njerëzit jetojnë rreth 1 deri në 2 vjet, në varësi të madhësisë tumorit, por askush nuk jeton më gjatë se kaq. Vërtet, le ta vazhdojmë thjesht tregime. Pra, në vitin 2018 ti ishe shtrirë vetëm në shtratin tënd. Çfarë lutjeje i bëre Zotit? Si ishte ajo për ty? Unë u luta për një kohë shumë të gjatë. Nuk isha orë me veten atë moment veçantë, por duhet të ketë qenë të paktën një orë e tërë. Aty, edhe një herë, në atë hapësirë të shenjtë, i rrëfeva me përulësi të gjitha mëkatet e mia Zotit plotfuqishëm dhe shpreva dëshirën time të sinqertë për t'ia kushtuar plotësisht të gjithë jetën time atij. Në fakt, unë isha në botën e biznesit. Isha ekonomist dhe bashkë me një prodhues themeluam një kompani të madhe për prodhimin e pajisjeve audio dhe kjo më largoi edhe më shumë nga Zoti. Kështu që thjesht Zoti duhej ta lejonte këtë të ndodhte, që unë të isha me të dhe të qëndroja pranë tij. Por në atë lutje ju luta Zotit për gjithçka, duke i kërkuar të më falte që isha larguar prej tij, që isha përfshirë në atë biznes dhe në të gjitha ato gjëra. Dhe i rrëfeva atij të gjitha mëkatet e shumta që i mbaja mend qartë dhe i kërkova me gjithë zemër faljen e tij hyjnore. Dhe nëse me të vërtetë ishte vullneti i tij i shenjtë, ashtu siç kisha thënë më parë, të kryente një ndërhyrje vërtet mrekullueshme, që të mund dërgoja një mesazh thelbësor paralajmërues për të gjithë njerëzimin, që shumë shumë njerëz të shpëtoheshin para kthimit të lavdishëm të Jezusit. Dhe pasi thash solemnisht amen, dëgjova qartë një zë të veçantë, të fortë dhe të fuqishëm. Nuk do të të lejoj kurrë të vdesësh përgjithmonë. Se përgjithmonë? Sepse Jezusi po vjen gjatë jetës sonë. Shiko vetëm të gjitha këto kriza të thella që po shpalosen aktualisht në mbarë botën. Kjo diktaturë shtypse që po zhvillohet gjithnjë e më thellë para syve tanë. Njerëzit janë bërë të verbër sepse po ndodh gradualisht. Po nëse shikon 20 vitet e fundit, psikika e njerëzve ka ndryshuar. Mentaliteti i tyre, askush nuk do të flasë më me askënd, është vetëm telefoni celular. Gjithë ditën vetëm mbajnë telefonin në dorë dhe lexojnë. Pra, gjithçka ka ndryshuar. Imoraliteti është shfaqur kaq ekskluzivisht në gjithë botën sa është e pakonceptueshme. Vetëm 20 vjet më parë, ky zhvillim i thellë ishte krejtësisht i paimagjinueshëm. Por, siç e kam thënë vazhdimisht, meqenëse për fat të keq e marrim atë çdo ditë në doza të vogla dhe të fshehta, thjesht nuk jemi më të aftë ta kuptojmë plotësisht rënien e thellë dhe thellësisht shqetësuese të njerëzimit që, për fat të keq, ka dalë dhe ka zënë rrënjë. E shoh. Pra, i ofrove Perëndisë një lutje të sinqertë që zgjati rreth një orë të tërë. Çfarë ndodh saktësisht pas asaj lutje domethënëse, pra? Atëherë, isha në spital dhe gjëja e parë interesante ishte që papritur, të huaj, pacientë të tjerë, filluan të vinin tek unë dhe të më pyesnin nëse mund të dëgjonin diçka për Zotin. Dhe kjo ndodhi në vendin ku jetoja në atë kohë. Është një vend ateist, shumë larg Zotit. Para universitetit, puna ime e parë ishte si teknik i RZVX. Dhe unë drejtoja një departament me rezonancë magnetike dhe tomografi, kështu që e di shumë mirë si është atmosfera në rrethet mjekësore. Dhe të flasësh për Zotin në atë ambient është e pamundur. Por çuditërisht, rreth 30 persona erdhën të më takonin ndërkohë që isha atje, një numër i madh. Dhe të gjithë ishin të etur për të vërtetën. Dhe unë arrita t'u tregoj të vërtetën secilit prej tyre. Ajo që më habiti më shumë ishte se nga të gjithë njerëzit që takova, nga mjekët deri te ata që ishin përgjegjës për higjienën, përvoja ime më domethënëse ishte me një person përgjegjës për higjienën në një farë mënyre. Nëpërmjet gruas sime, ajo filloi të pyesë për mua. Është vërtet e vështirë të kuptosh një të huaj të plot, njerëz që pyesin përreth dhe duan të lidhen me ty. Pastaj kalova edhe disa ditë tjera në një vend tjetër të largët dhe, për fat të keq, nuk pata mundësi të takoja atë grua në veçanti. Kështu që shkova atje dhe edhe pse isha ende larg, ajo menjëherë më thirri, Goran, hej, a mund të më thuash diçka vërtet të thellë për të vërtetën, për Zotin, për Jezusin? Dua të them, ndodhnin mrekulli të pabesueshme. Dhe njerëzit po ktheheshin te besimi në atë spital, saqë isha sinqerisht i tronditur sepse nuk kisha përjetuar kurrë diçka të tillë më parë. Gjithmonë e kisha studiuar Biblën dhe kohët e fundit para kthimit të Jezusit, por kurrë nuk kisha qenë dëshmitar i veprimeve kaq të fuqishme dhe të forta të Zotit. Mund të them gjithashtu se edhe sot punoj intensivisht për Zotin dhe mrekullitë vazhdojnë të ndodhin gjatë gjithë kohës. Për shembull, Sfumin nëpërmjet disa rrethanave vërtet të çuditshme dhe të pabesueshme, që thjesht nuk janë realiste apo të mundshme, disi arrita të kontaktoj atë person të veçantë. Pastaj njerëzit më telefonuan sepse kishte një grua shumë të pafat, e cila po vdiste ngadalë nga një kancer agresiv që i kishte pushtuar të gjithë zonën e barkut. Çdo gjë, çdo organ i vetëm ishte zhdukur plotësisht dhe ishte vërtet e tmerrshme dhe zemërthyese ta shihje një gjë të tillë. Si rrjedhojë, unë dhe grua ime e dashur e vizituam atë, u lutëm me përkushtim bashkë me të dhe folëm shumë gjatë për Zotin, për të vërtetën e thellë dhe të përjetshme. Pas kësaj, ajo u dërgua në njësinë e kujdesit paliativ të klinikës, aty ku vendosen njerëzit që janë në fund të jetës. Ne u lutëm dhe unë kam edhe një grup. Mund të dërgoj edhe lidhjen që të na bashkohesh në Facebook dhe online. Gjithsesi, disa ditë pas lutjeve tona, gruaja doli nga njësia e kujdesit paliativ, duke u ndjerë më mirë se kurrë. Dhe tani ajo na bashkohet me lutjet tona në grup. Ne përjetojmë gjëra të tilla gjatë gjithë kohës. Lavdi Zotit, lavdi Zotit. Pra, ky ishte rezultati i bashkësisë sime me Zotin. Edhe para moshës 28 vjeç kam punuar për të në faza të ndryshme, por që nga ajo kohë ia kam kushtuar plotësisht tërë jetën time atij. Dhe si pasojë, shumë shumë njerëz e kanë gjetur vërtet Zotin. Jo nëpërmjet ndonjë fuqie timen, por pikërisht sepse ia dhashë Perëndisë mendjen time. Në mënyrë që ai të mund t'i thoshte ato fjalë të thella nëpërmjet meje, jo nëpërmjet meje vetë, por nëpërmjet udhëzimit të tij hyjnor. Lavdi Zotit. Do doja vetëm të ktheheshim pak te përvoja juaj. Pasi iu lute Zotit për një orë, çfarë ndodhi me kancerin? Çfarë thanë mjekët? Si dukeshin skanimet më pas? Atëherë, ndërkohë që isha në spital, ata e hapën përsëri, e di, për të parë çfarë mund të bëhej. Dhe pastaj e mbyllën. Ata hoqën rreth një centimetër e gjysëm ind për analizë, ku gjetën vetëm se ishte faza 4. Kjo do thotë tumori më i keq që ekziston, një që as nuk ekziston në arkiva. Gjithmonë mund të ketë, mes miliarda njerëzve dikë që ka mbijetuar diçka. Ashtu si me bombat në Japoni, ka njerëz që kanë mbijetuar edhe në 400 metra largësi. Por në rrethana normale, nuk ka asnjë të dhënë në arkivat mjekësore që dikush të ketë mbijetuar këtë. Sepse është më i shpejtë dhe as me terapi natyrale nuk do. Unë jam mbrojtës i terapisë natyrale me ekstrakte bimore, jo ato të ashtuquajtura vitamina dhe minerale që shiten në dyqanet bio, ku njerëzit thjesht fitojnë para. Por në ato dyqane ka edhe këto ekstrakte. Për shembull, ekstrakti i kalciumit bëhet nga një bimë e caktuar në oqean dhe duhet të jetë nga një substancë e gjallë, sepse pastaj gjithçka bluhet imët. Pra, ajo që dua të them është se unë mbështes atë mjekësinë klasike bimore, e cila shkon shumë më thellë se ajo që kemi sot, ku njerëzit nuk e kuptojnë që gjithçka ka të bëjë me paratë. Por për t'u kthyer te pyetja fillestare, pas asaj përvoje vërtet të jashtëzakonshme, dola nga shtrati shumë shpejt dhe i menaxhova të gjitha me efikasitet. Njerëzit vazhdonin të më telefononin me këmbgulje duke dashur të flisnin me mua ndërkohë që isha ende në shtratin e tyre. Edhe infermierët e përkushtuara që hynin në dhomë për të më kontrolluar. E gjithë kjo ishte vërtet mjaft interesante dhe pa dyshim një kohë për t'u mbajtur mend. Dhe pastaj, nuk e di, mjekët nuk mund ta besonin plotësisht që po shërohesha kaq mirë. Kështu që më mbajtën pak më gjatë se sa ishte planifikuar fillimisht. Po pas një 10 ditëshi të mirë, u lira zyrtarisht dhe menjëherë shkova në shtëpi me familjen time të dashur, duke u ndjerë shumë më mirë dhe i lehtësuar. Në atë kohë, jetonim në një fshat malor dhe bëmë një shëtitje 10 kilometra përmes kodrave. Dhe më parë, nuk mund të ecja as 10 metra, por pas mrekullisë së Zotit, bëra një shëtitje që zgjati më shumë se 3 orë lart e poshtë kodrave. Zoti vërtet bëri një mrekulli të paimagjinueshme. Kjo është ajo që mund të them dhe të gjithë mjekët janë dakord me mua. Më panë mjekët më të mirë sepse nuk mund ta kuptonin çfarë kishte ndodhur. Një mjek tha, e di zotri, Zoti nuk ekziston dhe mrekullitë nuk ndodhin. Tani, më lejo të të them diçka. Që nga momenti që tumori yt u zhduk, në fakt nuk është zhdukur sepse nuk mund të zhduket thjesht ashtu. Përkundrazi, trupi yt disi e ka mbështjellë, e ka mbështjellë dhe e ka fshehur mes qelizave. Zoti nuk ekziston, mrekullitë nuk ekzistojnë, kështu që është thjesht një mundësi evolutive. Pra, trupi gjeti një mënyrë për ta mbështjellë atë tru që funksioni të vazhdonte. Dua të them dhe kam shumë respekt për mjekët sepse janë jashtëzakonisht të arsimuar dhe e studiojnë dyfish më shumë se ne që kemi përfunduar diploma të zakonshme. Por si mjek, një person duhet të përdorë mendjen e vet, sepse industria farmaceutike drejton procesin universitar dhe bombardojnë studentët me informacione të rreme që të shiten ilaçet e tyre. Por kjo duhet theksuar. Mjekët janë të domosdoshëm edhe në mjekësi natyrore. Kemi shumë njerëz që shkojnë në ekstrem dhe thonë se nuk na duhen fare mjekët. Balanca e vërtetë është të përdorësh dhe të filtruar të dyja anët. Pikërisht kjo më ndodhi realisht. Mjekët u habitën shumë, disa madje e pranuan të vërtetën dhe njëra nga mjekët e atij grupi. Ajo ishte një anëtare e rëndësishme e grupit tonë të lutjes për një kohë të gjatë. Pra, në fakt, tani që po flasim për mjekët, më kujtohet që kisha një shoqe me të cilën isha shumë afër. Ajo ishte mjeke që kishte klinikën e saj të mjekësisë natyrore dhe ishte një profesioniste shumë zyrtare e mjekësisë. Por ajo ishte e përfshirë në fenë New Age, ku përdornin metoda që vinin nga ana tjetër. Dhe pastaj në një mënyrë të mrekullueshme Zoti na lidhi përmes nënës së saj. e cila ishte ateiste dhe kishte dëgjuar për përvojën time të shërimit. Dhe pastaj ajo donte të flisnim edhe për rastin e saj, ajo kishte. Sifon kësaj është një sëmundje ku nervat degradohen dhe shpejt nuk mund të ecësh më, dobësohesh gjithnjë e më shumë, në fund nuk mund të hapësh as gojën dhe vdes. Në thelb është e pashërueshme, nuk ka njerëz që janë shëruar prej saj. Dhe edhe atëherë Zoti po e mbronte atë, edhe para se të na takonte ne. Edhe pse ajo ishte e dhënë pas New Age, sëmundja e saj përparoi mjaft ngadalë gjatë 10 deri në 15 vjetëve, gjë që është e pazakontë. Por Zoti po e përgatiste atë sepse e dinte që ajo do të njihte të vërtetën dhe pastaj ajo iu bashkua grupit tonë dhe më vonë. E po nuk do të futem shumë detaje tani, po në thelb folëm shumë për të vërtetën, për fenë dhe tjera si këto. Kishte shumë pengesa. Satani po përpiqej ta ndalonte dhe tani ajo është një grua shumë besnike ndaj Zotit. Dhe vetëm kohët e fundit, 2 ose 3 muaj më parë, gjithçka u hoq, ajo u bë fizikisht normale. Edhe pse ato nerva ishin shkatërruar, gjithçka u rivendos. Dhe tani, në moshën 68 vjeç, ajo ecën sikur të ishte adoleshente. Lavdi Zotit, lavdi Zotit. Më thuaj, që nga koha kur u lute deri në shërimin e plot, sa kohë zgjati kjo? A ndodhi gjatë natës, menjëherë pas lutjes, apo pati një periudhë kohore gjatë së cilës u zhduk gradualisht? A mund të kujtosh? E po, siç thash, u zgjova menjëherë pas kësaj dhe rifitova forcën dhe gjithçka, por më duhej ndoshta 1 ose 2 vjet që gjithçka të qetësohej, që gjithçka të pastroheshin dhe që gjithçka të. Po, duhet them, nuk mendoj se do të gënja. Zoti më la pak më të dobët. Pra, edhe sot nuk jam plotësisht i fort kur e krahasojmë për shembull me apostullin Paul. Ai u lut Zotit tri herë që t'ia largonte atë sëmundje nga koka. Dhe Jezusi i tha, siç lexojmë në Bibël, mjaft më ke kërkuar, mos më kërko më për këtë. Pra, Zoti shpesh i lë njerëzit me vujtje që të mos bëhen mendjemëdhenj. Si menaxher mund të kisha pas prirjen të zhvilloja mendjemadhësi dhe prandaj Zoti thjesht më la kështu. Ai më çoi kudo, por në fund më çoi tek vetja e tij dhe tek përulësia. Po unë dhe gjithë ne duhet lutemi gjithmonë te Zoti që të mos i zhvillojmë sërish tiparet tona negative. Na, sigurisht, sigurisht, më trego gjatë gjithë asaj periudhe të sëmundjes tënde, të lesë mjekësore, vështirësive, sfidave që kalove. Çfarë, le të themi, të tregoi Zoti përmes gjithë asaj përvoje? Dashuri, dashuri. Çfarë lloj jete ke jetuar më parë? Që Jetoje jetën mesatare të një qytetari të zakonshëm, nuk isha i përfshirë në krim apo në ndonjë gjë veçanërisht të keqe. Por situata është e tillë që para Zotit, kriminelët shpesh janë më afër atij dhe shpëtimit. Se sa njerëzit që janë ftohur, ata që njohin Zotin janë ftohur kur e shohim këtë. Le të kujtojmë hajdutin që ishte pranë Jezusit në kryq. Ai u shpëtua, po të gjithë ata hebrenj që e vranë, që ishin afër Zotit, nuk u shpëtuan. Pra, Zoti e përcakton përgjegjësinë tonë sipas njohurisë që kemi. Dhe pasi isha fëmija dhe nipi pastorëve, predikuesve të krishterë, dija më shumë se tjerët, dhe Zoti e mat mëkatin sipas njohurisë. Pra, ata që nuk dinë asgjë, që nuk kanë dëgjuar kurrë se Zoti ekziston, do të shpëtohen sipas karakterit tyre dhe njohurisë që kanë pasur. Por sa më e thellë të jetë njohuria jonë, në një farë mënyrë jemi më të mbrojtur. Sepse sa më e thellë të jetë njohuria jonë, aq më afër Zotit jemi dhe aq më të mbrojtur jemi, por në të njëjtën kohë jemi edhe më të përgjegjshëm. Ashtu është. Pra, më lejoni ta përsëris, njohuria nuk është një kusht për shpëtim, por ndihmon. Satanai, kur kemi njohuri, mund të na çojë më lehtë drejt New Age-it, drejt lloj-lloj gjërash. A do të thoshe atëherë që në jetën tënde le të marrim parasysh, para asaj sëmundjeje të rëndë, kishe ngritur një kompani të suksesshme, një ndërmarrje biznesi të suksesshme e kështu me radhë. A e rekomandon me të vërtetë që njerëzit të futen aktivisht në botën sfiduese të sipërmarrjes për të mbushur plotësisht mendjen me ato gjëra kërkuese dhe angazhuese? Deri në çfarë masi duhet të shkojë dikush që kjo të mos kthehet në një idull në jetën e tij? E po vetë biznesi nuk është mëkat, le të themi. Njerëzit duhet jetojnë dhe të funksionojnë. Sigurisht, çështja është cili është qendra e jetës sonë. Ku janë mendimet tona? Dhe nëse krijojmë një biznes ku punojmë 15 orë në ditë aty, nuk jemi më të zotë. Duhet ta pranojmë, dua të them sinqerisht, as nuk mund të them vërtet që tani jam plotësisht i shenjtë e i drejtë. Sepse si qenie njerëzore ne jemi vazhdimisht në rritje dhe zhvillim. Se para se të kthehet Jezusi, do duhet të jemi të shenjtë. Një ditë mund të flasim edhe për këtë aspekt. Po humba rrjedhën e mendimeve. Pa shqetësime, ndihuni të lirë të hidheni brenda. Thjesht prekeni që të ndaloj dridhja. Eh. Ju lutem, thjesht përsëriteni pyetjen. Telefoni im më shpërqendroi. E, a u rekomandoni njerëzve të merren me sipërmarrje? E deri në ç'mas mund të shkojë kjo përpara se të bëhet, le të themi, një idull në jetën tënde? E po, mund ta shohim qartë që në dhjatën e vjetër, njeriu më i pasur dhe më i begatë në tokë ishte gjithashtu edhe më besimtari dhe më i përkushtuari në të njëjtën kohë. Pra, është e qartë që pasuria në vetvete nuk është një pengesë e pakapërcyeshme për të arritur shpëtimin. Por, fatkeqësisht, siç tha vetë Jezusi thellësisht, janë vetëm pak individë të pasur që vërtet arrijnë të hyjnë në mbretërinë e qiellit. Nuk do të mund të kalojmë si deveja nëpër portën e ngushtë. Kjo do të thotë, sipas mendimit tim, biznesi është vërtet biznes vetëm nëse Zoti na udhëheq dhe Ai na drejton, edhe në çështjet e biznesit, dhe ne vazhdojmë të mbajmë fort pas Tij në mënyrë që kur punojmë, të lutemi dhe t'i kërkojmë udhëzim për atë që duhet të bëjmë këtu. A do ta mashtrojmë partnerin tonë të biznesit? A do të jemi të pandershëm? A do të vjedhim në ndengëve? Por as kjo nuk është thelbësore. Thelbi është se çfarë kemi në qendër të mendimeve tona. Nëse shohim që për shkak të biznesit nuk do të mundemi të lutemi të paktën një orë në mëngjes kur zgjohemi, nëse ndjejmë se po ndalemi, se stresi nga biznesi na ka marrë gjithë forcën, se nuk kemi më energji të ngrihemi dhe të lutemi për një orë dhe të lutemi në mbrëmje para se të flemë, kjo duhet të jetë një shenjë për ne se kjo nuk është sipas vullnetit të Zotit. Je shërua plotësisht nga ajo përvojë. Sot është viti 2025 dhe le të themi se kanë kaluar rreth 4 ose 5 vjet që kur u liruat nga kjo. A është e vërtetë kjo? Ndoshta edhe më shumë. Ishte 28 e 18 vjeç. Jo, është 20 e 25. Janë 89 vjet. Si ndiheni tani? Unë besoj se shikuesit do ta gjejnë shumë interesante. A keni ndonjë problem shëndetësor që e keni trashëguar nga ajo periudhë? E po, ndihem më i dobët. Dua të them, siç do të thosha, unë nuk jam apostulli Pal, as profet, vetëm që të më kuptoni. E vetmja herë që kam dëgjuar zërin e Zotit qartë ka qenë kur ai më shëroi. Që nga ajo kohë nuk kam dëgjuar më një zë të qartë. Njerëz shpesh kanë vënë re që Satani pëshpërit shpesh. Dhe shpesh edhe mendimet tona, që na duken sikur kemi dëgjuar dikë të thotë diçka, sikur dikush po na flet, mund të jenë thjesht mendimet tona. Prandaj, në atë drejtim, duhet të jesh vërtet shumë i kujdesshëm. Kjo është ajo që mund të them. E njëjta gjë vlen edhe për përvojën time. Pra, Zoti na udhëheq. Dhe kur jemi afër tij, përfundimisht arrijmë të dëgjojmë fjalët e tij. Por Satani na vë kufi. Le të kujtojmë, për shembull, atë moment vendimtar, kur, si quhet ai, pasardhësi i drejtpërdrejtë i Abrahamit nga linja e Esaut, Jakobi, kur ai u përlesh në mënyrë të famshme me Jezusin, Bibla e Shenjtë thotë shprehimisht se ishte një engjëll. Por në një tekst të veçantë dhe të thellë, një autor vërtet i mirë dhe i respektuar e përshkruan gjallërisht këtë. Në të njëjtën kohë, vetë Satani i pëshpëriste tinëzisht pas shpine, duke i thënë vazhdimisht gjëra si, Ti absolutisht nuk mund ta fitosh këtë përballje, e të tjera si këto, duke u përpjekur të mbjellë dyshim dhe dëshpërim në mendjen e tij, ose të fitojë dhe të bëhet i urryer. Thjesht, duhet të jemi vërtet jashtëzakonisht kujdesshëm me botën mbinatyrore, sepse aty është më së shumti i pranishëm Satani. Kam vënë re se në shumë lëvizje që filluan të lëviznin drejt së vërtetës, Satani u shfaq menjëherë atje, dhe ato përfunduan në një apostazi edhe më të keqe se më parë. Absolutisht. A jeni aktualisht me një dietë me bazë bimore dhe a ua rekomandoni edhe të tjerëve? Në ditët e sotme, një dietë me bazë bimore është thelbësore. Do të thoja vetëm një gjë, edhe pse e kam absolutisht të thënë, unë nuk konsumoj produkte shtazore. Bimët e sotme, sidomos nëse nuk i rrit në kopshtin tënd, në tokën tënde, janë shumë të varfra. Dhe për këtë arsye, në të njëjtën kohë, jemi detyruar të konsumojmë vezë. Vezët janë vërtet i vetmi produkt shtazor që përmban jo vetëm mish, jo thjesht diçka të pjekur, por absolutisht gjithçka të nevojshme për mbajtjen e jetës, në mënyrë që një qenie e plotë të mund të zhvillohet plotësisht prej saj. Pra, aty është një përqendrim i plotë. Nëse një ditë vjen përndjekja, nuk do çuditesha nëse do të na duhej t'i rrisnim atëherë, por kjo duhet lënë mënjanë. Pra vezët duhet të jemi 99% me një dietë me bazë bimore. Dhe, për shembull, duhet bëjmë bukë për të mënë. Armiku në fakt e ka bërë bukën substancën më të dëmshme në dietën e sotme. Dhe në grurin e sotëm struktura e tij gjenetike është manipuluar, kështu që është bërë jashtëzakonisht i rrezikshëm. Por të gjitha varietetet si emër e të tjera, nëse bëhen vetëm me maja të thatë, absolutisht jo me maja të freskët. Dhe të piqen në atë mënyrë që të ketë vrima në bukë dhe të jetë plotësisht e thatë. Është më mirë të lihet për një ditë. Kjo është një nga bazat e një diete të shëndetshme e kështu me radhë. Nuk do të hyj tani në këtë temë, edhe pse kam kalu shumë kohë me të. Vet. Sigurisht, sigurisht, sigurisht. Por nëse mund të shpjegonim pak më shumë për njerëzit se si ndjehesh sot, a je plotësisht i shëndetshëm apo ke ende ndonjë pasojë nga ajo? Kjo më intereson mua. O, unë jam në gjendje të bëj gjithçka. Dua të them, shkruaj libra. Unë merrem edhe me punë fizike. Dhe shpesh ngas makinën për distanca shumë të gjata, konkretisht 600 km vetëm në një drejtim, që është një udhëtim mjaft i gjatë. Mund të punoj normalisht, po ndjej sikur nuk jam më njësoj si më parë, pak a shumë. Më i dobët. Ndihem një shkallë caktuar dobësie dhe jam mirënjohës Zotit për këtë. Sepse Në të vërtetë, më mban vërtet, ashtu si shembulli i thellë i apostullit Pal, më mban vazhdimisht thellësisht të përulur. Që të mos bëhem kurrë arrogant dhe në fund fundit të largohem nga Zoti. Faleminderit. I për këtë. Dhe kështu, le të themi, si një nga pyetjet e fundit dhe më të rëndësishme, çfarë do të bënit ju, si dikush që ka kaluar vërtet një tragjedi kaq të madhe dhe një pikëllim kaq të madh në jetë? Në një aspekt të rëndësishëm, çfarë do t'u thoshit njerëzve që po kalojnë situata të vështira në jetë, që po luftojnë me sëmundje të rënda? Do ta lë ty në dorë t'u japësh një mesazh. E po, mund të them një gjë. Zoti, siç e përmendëm në kontekstin e pyetjes për kthimin dhe shpëtimin, Zoti pret që ne të bëjmë pjesën tonë, atë që jemi në gjendje të bëjmë. Pra, Zoti shëron njerëzit me ngjyrë në Afrikë që nuk kanë asgjë, pa bërë ata asgjë, sepse ata nuk janë në pozicion të bëjnë diçka. Por për ne, kur jemi në gjendje të bëjmë diçka, ai pret që të kalojmë në një dietë të shëndetshme dhe të përdorim ekstrakte bimore. Po as ato nuk mund të shërojnë sëmundje të rënda, dhe aty është e nevojshme ndihma e Zotit. Por nga ana jonë duhet të heqim dorë nga mishi, alkooli, kafeja, cigaret, gjërat e dëmshme, çaji i zi dhe i gjelbër, pra të gjitha gjërat jo të shëndetshme. Në faqen time, ndër të tjera, do t'ju rekomandoja shumë. Kam dy faqe dhe grupe të dedikuara në Facebook dhe në internet. Dhe aty mund gjeni lehtësisht një seksion të plot për ushqimin e shëndetshëm. Ka një libër të detajuar që e kam përpiluar me kujdes nga disa autorë të nderuar, i cili shpjegon në mënyrë të plotë të gjitha parimet themelore të shëndetit, ekstrakte të rëndësishme që janë vërtet të nevojshme dhe të tjera si këto. Mendoj, a mund ta shkruani ju lutem në ekran? Mundeni, mundeni, do ta merrni atë. Gjëja më e rëndësishme është të ushqeheni shëndetshëm, të merrni në disa sëmundje për shembull, ka një ekstrakt të temjanit të koncentruar 20 herë. Pra, ekstrakti i temjanit të rregullt është i shëndetshëm, por nuk shëron. Nëse merrni përqendrime të larta në ato sëmundje të rënda, siç përmendët, ato mund të shërohen. Pra, një dietë e shëndetshme është e nevojshme, por edhe ilaçe të veçanta, të cilat janë përfshirë në librin që kam përgatitur. Dhe kur të gjitha këto merren, është e mundur të rifitohet shëndeti edhe në fazat përfundimtare. Dhe Zoti bën pjesën tjetër. Sigurisht, sigurisht. Pra, do të rekomandoni gjithashtu që të bëjmë gjithçka që varet nga ne sa më shumë që të mundemi? Gjithçka, gjithçka varet me ne. Çdo gjë që varet nga ne dhe lutja ndaj Zotit, nënshtrimi i vazhdueshëm ndaj Tij dhe kaq. Name. Lindja e re. Dhe kjo manifestohet vetë. Unë mund t'i bëj dikujt vetëm një pyetje. Nëse sheh dikë që të urren, që të sulmon, që të dëmton në fusha të ndryshme, përfshirë biznesin, dhe ndjen urrejtje ndaj atij personi, kjo duhet të jetë një sinjal për ty që të fillosh të lutesh te Zoti që të të japë plotësinë e dashurisë në zemrën tënde. Që ashtu si Jezusi donte armiqtë e tij, edhe ne duhet t'i duam armiqtë tanë. Kjo nuk do të thotë që duhet t'u nënshtrohemi armiqve tanë, por nuk duhet t'u urrejmë dhe edhe nëse armiku ynë më i keq vjen tek ne, duhet ta ndihmojmë. Goran, të falenderoj shumë që ishe vërtet pjesë thelbësore e këtij podcasti jashtëzakonisht të thellë. Dhe nëse më lejohet, të jem aq i guximshëm sa të bëj edhe një pyetje të fundit, të thellë. Zoti të ka shpëtuar qartësisht nga ajo sëmundja e rëndë që të mund të jesh vërtet një dritë ndriçuese në këtë botë. Për ta ndarë hapur atë dhe fjalën e tij hyjnore, nëse ky do të ishte fjalimi juaj i fundit i përzemërt më tej. Planeti Tokë, çfarë mesazhi të thellë do dëshironi t'u përcillni të gjithë njerëzve? Zoti do, Jezusi do. Nuk ka dashuri më të madhe se ajo që na është dhënë nga Perëndia, Ati dhe Biri i Tij Jezusi.